i bindur për vlerën e jashtëzakonshme të veprës së Sir Malcolmit për ne shqiptarët, mendova dhe besova se një film dokumentar për jetën dhe veprën e tij i rrëfyer nga figurat më të shjuara britanike, akademike, shqiptare, shqiptaro-britanike ose britaniko-shqiptare, ishte një detyrim dhe shprehje mirënjohje së thellë ndaj veprës së tij. Duke menduar edhe si ambasador, tashmë në pension, thash me vete se një dokumentar i tillë do shërbente edhe forcimit marrëdhënieve të kombit ton me Mbretërinë e Bashkuar. Sonte do shohim episodin e dytë të këtij dokumentari, i cili është një triptik që i kushtohet tërësisht vlerës historike, shkencore dhe ndikimit që ka pas libri i Sir Noel Malcolmit në zgjidhjen e çështjes së Kosovës me titull Kosova, një histori e shkurtër.